Njësia e studimeve arbëreshe pranë Akademisë së Shkencave organizoi një takim shkencor me në qendër historiku në veprimtarinë e kolegjeve e seminareve të krijuara në Itali dhe kontributin e tyre në kultivimin e gjuhës dhe të kulturës shqiptare. Kërkimi i Mirfield ka shekuj të tërë dhe për këtë arsye është nisur me kontributin e institucioneve të kultit, sidomos në botën italo-arbëreshe. Personalitetet e shuara të asaj kohe e shtrin kontributin e tyre edhe në Shqipëri. Akademizmi shqiptar fillon që në shekullin e 16, vazhdon në shekullin e 17-18 dhe janë pikërisht institucionet e kultit, ata që kanë përgatitur dietarët e parë. Fillimet e akademizmit gjenden midis arbëreshve, arbëreshët vërtet ishin në një territor që nuk ishte i tyre, por ishin shumë më të lirë se sa shqiptarët në këtë anë të Adriatikut. Një pjesë e tyre kanë ardhur për ta përhapur dijen dhe në Shqipëri. Është e udhës që të rishihet me vëmendje veprimtaria e kolegjeve dhe rëndësia e dokumenteve shkrimore të hershme, u shpreh studiuesja Evalda Paci. Vihet thekë se jo vetëm në ekzistencën e kolegjeve, atyre selive të edukimit, shumë të rëndësishme. Edhe për ndërlidhjet midis botës sonë, botës shqiptare dhe botës arbëreshe, por edhe për urjet edhe një riaktualizimi i veshtrimeve të sotme ndaj tyre. Studiuesit theksojnë se këto objekte të kultit janë trashëgimi kulturore me shtrirje ndikim kombëtar, ndaj duhen trajtuar edhe më tej.